Përshëndetje fëmijë. Jemi së bashku në lëndën e edukimit për shoqërinë. Sot do të flasim për detyrat në familje. Pra tema është detyrat e mia në familje. Fjalët kyçe janë: familje, detyra dhe anëtar. Ju kujtohet kur folëm për grupet shoqërore? Thamë që dhe familja është një prej tyre. Por secili prej nesh ka një rol të caktuar në familje. Atëherë, ne mund të jemi birë, bi, vëlla, motër, nip, mbes, por gjithashtu, secili prej nesh ka dhe disa detyra të caktuara. Ne gjithashtu kemi edhe detyra, por cilat janë detyrat tona? Pra do të flasim për detyrat tona në familje. Shikojmë. Këtu kemi një fëmijë dhe shtratin e tij. Si mendoni, cila është detyra e këtij fëmije? Çdo mëngjes e rregulloj vetë krevatin tim. Pra i thotë që unë çdo mëngjes e rregulloj vetë krevatin tim. Kjo është detyra që bën ky djalë bukurosh. Shohim tjetër, këtu kemi një vajzë. Dhe gjyshen e saj. Atëherë, unë jam Mira. Çfarë bën Mira? Cila është detyra e saj në këtë rast? Unë e ndihmoj gjyshen time për të mbajtur çantat me ushqime. Pra detyra e Mirës është të ndihmoj në familjen e saj, të ndihmoj gjyshërit duke mbajtur edhe çantat kur ata bëjnë shpesh pazaret e tyre. Kemi dy motra. Në shtëpinë e tyre nuk ndodhen prindrit në këtë moment. Atëherë si mendoni, cila është detyra e motrës së madhe? Çfarë po bën ajo? Ajo po kujdeset për motrën e vogël. Atëherë si do ta formulojmë ne si detyrë? Unë, ajo thotë që, unë kujdesem për motrën e vogël kur prindrit e mi nuk ndodhen në shtëpi. Detyrë tjetër. Këtu kemi fëmijët. Kemi mamin. Tjetër, edhe në këtë foton tjetër, kemi përsëri një vajzë dhe nënën e saj. Si mendoni, këta fëmijë, çfarë detyre kanë në familjen e tyre? Një tjetër detyre jona është të ndihmojmë edhe në pastrimin e shtëpisë. Pra shpesh ne duhet të ndihmojmë prindrit tan edhe në pastrimin e shtëpisë. Vajza është duke ndihmuar nënën për të larë enët, këtu janë duke pastruar shtëpinë, djali është duke pastruar pluhurat në shtëpi, duke pastruar edhe me fshesë, por edhe me shtupën e pastrimit. Këtu kemi përsëri vajzën duke përgatitur mëngjesin e saj bashkë me mamin. Pra një tjetër detyrë e jona është të ndihmojmë edhe në punët e tjera të shtëpisë. Këtu kemi një foto tjetër. Kemi disa fëmijë dhe gjyshin e tyre. E dallojmë se çfarë janë duke bërë ata? Cila është detyra e këtyre fëmijëve që ju shihni në foto? E menduat? Atëherë, detyra e këtyre fëmijëve që ju shihni në foto është kujdesi për lulet dhe mjedisin e oborrit të shtëpisë është një tjetër detyre jona. Pra fëmijët thonë që duhet të kujdesemi edhe për oborrin e shtëpisë dhe për mjedisin duke mbjellë sa më shumë lule. Nuk është vetëm detyre të rriturve kjo, por është edhe detyre jona, se tashmë dhe ne jemi më të rritur, edhe ne mund të marrim më shumë detyra dhe përgjegjësi mbi veten tonë. Do t'ju njohë me dy fëmijë. I kemi parë dhe në orët e tjera të edukimit për shoqërinë. Ata janë Arta dhe Albani. Arta dhe Albani janë vëlla dhe motor, pra motor dhe vëlla, themi ndrysha. Ata na kanë dërguar një letër. E lexojmë? Letër nga dy fëmijë, Arta dhe Albani. Të dashur fëmijë, ne ju kujtojmë se të drejtat tona janë shumë të rëndësishme. Gjithashtu, duam t'ju kujtojmë se edhe detyrat tona janë po aq të rëndësishme sa edhe të drejtat. Kryeni me shumë përgjegjësi ato. Kështu do të ndiheni të vlerësuar dhe do ta bëni familjen tuaj të lumtur. Me shumë dashuri, Arta dhe Albani. Arta dhe Albani janë duke ndihmuar në familjen e tyre. Ato kanë disa detyra dhe ju këshillojnë që edhe ju të kryeni sa më shumë detyra në familje tuaja. Mos harroni, të drejtat janë të rëndësishme, por gjithashtu
edhe detyrat dhe përgjegjësitë që ne kemi janë të rëndësishme. E mbani mend letrën e fëmijëve, sepse do të punojmë së bashku një ushtrim. Kemi disa fjalë që mungojnë. Tona janë po aq të rëndësishme sa edhe. Atëherë, cilat janë po aq të rëndësishme? Cila është fjala që mungon? Ju kujtohet ajo nga letra që sapo lexuam së bashku? Fjala që mungon është detyrat. Detyrat tona janë po aq të rëndësishme sa edhe të drejtat. Pra detyrat tona janë po aq të rëndësishme sa edhe të drejtat. Tjetër, fjalia tjetër, kryeni me shumë si na këshilluan Arta dhe Albani në letrën e tyre. Kryejini me shumë përgjegjësi ato. Pra duhet i kryejmë me shumë përgjegjësi detyrat tona. Kështu do të ndiheni, mungoni fjalë, dhe do ta bëni familjen tuaj, i kujtojmë, i kemi në letër, kështu do të ndiheni të vlerësuar dhe do ta bëni familjen tuaj të lumtur. Pra po ta keni dëgjuar me vëmendje letrën, fjalët që mungojnë janë të vlerësuar dhe fjala tjetër të lumtur. E lexojmë edhe një herë fjalin. Kështu do të ndiheni të vlerësuar dhe do ta bëni familjen tuaj të lumtur. Pra këto janë disa këshilla që na dhan Arta dhe Albani në letrën e tyre. Listojmë disa detyra. Pra ne pam nëpërmjet figurave disa nga detyrat tona. I listojmë ato, i mbajmë mend. Atëherë, rregulloj sendet dhe veshjet e mia. Djali në fillim rregullon te krevatin e tij. Pra dhe ju duhet të rregulloni sendet dhe veshjet tuaja. Një tjetër detyrë. Ndihmoj prindrit në punë të ndryshme në shtëpi. Gjithmonë kur kemi pak kohë të lirë pasi kemi mbaruar detyrat tona të shtëpisë, kemi mbaruar dhe së mësuari, atëherë mund të ndihmojmë te prindrit në punët e thjeshta që kemi në shtëpi. Tjetër, të kujdesemi për lulet, ju mund ta bëni këtë. Dhe unë jam e sigur që disa prej jush dhe shumica prej jush e bëjnë. Por gjithmonë, do të vazhdojmë ta kemi në mendje që të kujdesemi për lulet, por gjithashtu duhet të kujdesemi edhe për vëllain ose motrën më të vogël, në rast se prindrit tan nuk ndodhen në shtëpi, ne jemi më të rriturit dhe duhet të ndihem një përgjegjësi edhe për motrën dhe për vëllain ton që është më i vogël. Të ndihmoj gjyshërit e mi të dashur, gjyshërit janë shumë të dashur për të gjithë ne. Duhet me pa tjetër që t'i ndihmojmë ata, kur ata kanë nevoj. Detyr, ne listuam disa nga detyra tona. Qëfar do të bëni ju? Listo dhe ti disa detyra që ke në familjen tënde, se cili prej jush ka disa detyra në familjen e ti. Dhe besoj se ju të gjithë i dini shumë mirë ato dhe i zbatoni shumë mirë ato. Unë dua të listoni tri prej tyre. Çfarë ju bëni çdo ditë? Çfarë detyre dhe përgjegjësie keni ju në familjet tuaja? Faleminderit.